ndjekjesh, o në përhenë sharkia. Shef me aqita një Ramadolit, Rameti po shpirti, me këtë kong i përshëndet djemët edhe nipat e një Ramadolit, ati Rameti po shpirti, aja kong i poplit, une i përshëndet djemët e ti që kanë po e kësho bobe, të pa vdek shumë në poplin shqiptar, kong të ti e fjallë të tina i ka poplin shqiptar, nuk kom nevoj që me dhja përthri e do si ka njësht edhe në men, edhe ka nej me thon edhe ka në guë, pop dhe ka dosht atira me di po shpirti djem të tina jën krenor që kanë posa si bobe edhe ja ka onë zoti shajr lakën shmurë kush me amor ako shajr i pop dhe kështu që i përshendes me këtë kongë pak e shumë so po mujtë po vëllit dhe ako unë mi aknu, mi athoja të tre fjollë, a një Ramadolë ja kemi përshë. Me këtë besit e përbyllë, këtë nej, edhe i përshëndes, përshëndet i gjithë popë dhe shqiptarë, edhe ka kohë nga tarë i përshëndes. Dojë atë ljumë dhe si përshëndes. Dojë atë ljumë. Dojë atë ljumë.